Dhe mirë se vjen këtë video, në këtë video do të munduam të shpjegoj sa përket YouTube, se të aplikoni në Adsense nga YouTube channel. Okay, spori do më hon, kyqemi në një account që ne i dëshirojmë të aplikojmë. Pastaj shkojmë tek YouTube Studio. Pasi që kemi do më hon menu në krojën e majt, edhe krejt që farën e nevojit sporit, kontrollojmë për copyright. Është tjerë zekën e shumë rëndësishme, shëquat për copyright. Tani, kur ke video copyright dhe third party match, pa tjetër duhet këtu video të larguen para që të aplikosht ti. Pasi që janë kry këtu procese, për të largu vetët, o shumë e thjesht, shkon dhe më thonë këtu, normal shfoqe dhe më thonë video manager, edhe mund është mi po nëse vetëm shkon poshtë, ishë qënë vetët cilat janë me copyright. Për momentin, se gjeshen, gjitha këtu janë të publikuara, janë gjendje të regullë, por ato që janë me copyright, ato duhet të larguen. Pra nda, ja, se kjo vetë për shamë, duhet më selektu, edhe se është e blokuar, dhe më thonë dhe të regon që është me copyright. Nëse dëshironi, mendoni që është bo e, pa drejt nda juve, vetëm e shty, dhe më thonë, shkon me miju në, apo mausin, këtu offer, shfoqet kë linku, mund shme kliku në link edhe mund është me shkru mbropa dhe më thonë Google duke bo apelim për vidën që ti dikush e ka bo dhe më thonë copyright apo third party magic kështu më rrallë pro mund është me aplikue kunder personit që ta ka akuzua që gjoja vidën e ta kanë mora për qëka tjetër pastaj nëse kretë kanal dhe është i postre dhe më thonë së në këtë rast atëhere mundin me shku drepe drejt në monetize. Kur shkojnë në monetize, duhet mos me harru ose pa tjetër duhet të keni, dhe me thonë, 1000 subscriber, edhe ai 1000 subscriber nuk duhet të ndryshoj të shkoj pusht, po gjithmonë të pak në të kesh 1000 subscriber. Kjo është ai limitin nga YouTube që duhet të keni pa tjetër. Tani, imaginoni që nëse shembol, këtë veti keni ju 1000, ndërsa vitin tjetër, për shkoqet të ndryshme mundet më rrohe subscribe dikon nga 800-900 kërë monetize mundet më ju largue mënyrë automatike larguot edhe do të reaplikoni ju prapër monetization po ashtu është edhe shikushmeria në orë këtu janë shikushmerit në orë shamut për momenti kemë 3965 duhet pa tjetër thot këtu si që shenit të keni 4000 orë shikushmeri që kanali juj të aplikoni pasi që të kryet kjo proces edhe keni arrit, shamun këtë rast subscribe kemi arrit edhe shfoqet dhe me thonë një shili këtu poshtu duhet të arritim edhe këtu e shfoqet pët një të mënyrë si kur që keni këtu në krojën e majtë kur të dyat janë kanë arrit numërët të caktum që Google minimum do mund kërkon atëhere shfoqet edhe butoni apply të aplikosh edhe mundesh me apliku për Adsense. Në momenti që klikon apply, o shumë e thjesht, dërgon tek aplikacioni, ku shkruan emrin, mbi emrin, adresën të ujë që ju ku gjindeni, kuptohet informacionit juve të sakta, ndoshta ju kërkon për një numër telefoni të mobilit, e shkruani edhe atë, edhe shkon në opcionin next. Në atë opcion, pasta ju dërgon në Adsense account. Momenti që dërgon në brenda në Adsense account, aje logari është krijuar, por ju duhet të pritni për aprovim nga Google. Pro, se cilin her qof me website, qof me YouTube channel, qof me qëfar do që aplikon, blogger apo diçka tjetër, pa tjetër ju duhet me prit me Google që ta verifikoj website-in, të shiqoj, apo në këtë rast YouTube channel, edhe nëse i plëson kërkesat që ata mendojnë që janë reale, atëhere ju apërën në channelin. Prandaj edhe shkuvat këtu të copyright, që duhen pa tjetër ato video, për momentit mos kemi asë një copyright, sepse janë shlyër, por këtu janë ato bazike që ju mundi me shiqu. Pra, gjithmonë kur kyqin video manager, edhe vini këtu, në krohen e majtë tu janë atë opcionit apo settings për gjithë channelin t'juj ku mundit me bo ndryshime t'uja duke fillu për shumë prej në dashboard kjo është e para të regojnë nëse ki ndonjë copyright apo diçka mu këtu e lartë në krohen e majtë pas taj dhe me thonë videoja e fundit se qëfar huvi ka morë në shikushmeri e gjera tjera i ki këtu so subscribe i ki për momentin krohen e djohë disa informacionit tjera që ndimoj dhe mon se si me rritë YouTube channel me lartë
Edhe pastaj edhe ki një statistik të videove tjera dëmonë, qof me like, qof me subscribe, gjëra tjera që ki. Po ashtu e ki edhe statistikën e përgjithshme gjithmonë, për shembull ki si star dëllort, ki edhe komente statistika kjo e gjitha videove tuja ku ti mundesh me bëj një analizë, do të thonë video përgjithshme se cila prej tyre po merr hav më së tepërmi. Pra, ky është ai procesi. Është jashtë shumë i thjeshtë. Mjafton do të thonë që ju të arrini këta numra të caktuar për të aplikuar për Adsense, edhe aplikimi është jashtëzakonisht shumë i thjeshtë. Nuk ka nevojë me Adsense me kriju një llogari të re, nëse mendoni ashtu, sepse ju vetëm keni krijuar një Google account, prandaj Google ju njeh juve me atë emër dhe ato informacione që ju keni jap. Edhe në momentin që shkriju YouTube channel, për shkak që YouTube është pjesë e Google-s, atëherë ju mundeni, s'ka nevojë me kriju e AdSense account një të ri, po flas për një Google account të ri, por vetëm mundeni me apliku për këtyët. E aplikimi, si sa shumë e thjesht, në momentin që arrin numrat, klikoni në butonin për aplikim, shfoqet këtu butoni për aplikim, edhe ju dërgon tek foqja tjetër ku jep informacionet tuaja. Si thash, informacionet duke filluar nga emri, mbiemri, email adresa mund të përdor të njëjtë, vetëm shkon këtu për shembull, edhe gjen email adresën, e kopjon këtë email edhe e shfoq aty. Pastaj jepet adresa e shtëpisë vend banimi ku ju jetoni, numër celulari, next do të thonë shkoni në foqen tjetër edhe ju kyç brenda disa sekundave ju kyç Google në AdSense account. Në atë AdSense që gjitha tornat që ju fitoni për YouTube këtu shfoqen aty. Do të thonë në AdSense. Edhe prej aty të pastaj ju mundin me shtue gjëra llogarinë gjëra tjera. Pra, sa përket AdSense kam krijuar edhe video tjera të shumta ku kam shpjeguar se si krijohet një AdSense account, pasi që të krijohet, do të thonë se si mund të funksionojë, çsoni gjëra llogarinë e bankës e gjëra tjera që të marrin pagesë, ato janë video tjera që mundi me shiqu, po sa përket kësaj video, desha vetë të ju shpjegoj se pa arrit YouTube channel në numrat e caktuar që YouTube kërkon, nuk mund të aplikoni për AdSense. Unë kam AdSense, kam gjithë të tjera, po me këmën të këti kanali vetëm desha të ju shpjegoj se si mundeni do me thonë të arrini numrat. Për të arritur subscribe, kam posë dhe pyetje tjera se si mund të arritim këta numra me subscribe. Tani, ke websajte të ndryshme që mundesh me shkembyje like për like apo subscribe për subscribe, ke po ashtu në Facebook që disa grupe që mundi me gjetë ju, një di ato grupe, ku mbrana 24 orëve do mund t'i bëjnë ta zëm 2000 subscribe nëse dëshiron, apo mund me bo dhe urshë kushmëri gjëra tjera. Por si veprujnë ata, ata veprujnë me onë software ndryshme ku software të dyre kryu një logari të ndryshme edhe e shkojnë i bën subscribe një linku që ata i jepin apo një channel që ata i jepin. Prandaj edhe munden me bo subscribe. Për shkak që i njëti software i kryon logari i njëti software ju bën subscribe juve dhe mon channel edhe arrin numrat caktum për shkak prej 2000-ve. Sepse nëse ai software i kryon 2000 profile në YouTube apo 2000 llogari në YouTube edhe shkon një kanali 2000 llogari shkon një kanali bën subscribe, atëherë ti merr 2000 subscribe vetëm prej një roboti në këtë rast, domthonjë që krijon gjithë ato llogari. Ky një është një proces, dytë është edhe më parë që kam thonë, ka edhe website si Tazem admin fast apo diçka tjetër, ka website të ngjashme ku shkemben ti like për like apo subscribe për subscribe. Ku ti i bën subscribe dikuj, merr poenat e tu, shkembim të aty në poenave, dhe më thonë dikush tjetër bën subscribe ty, e kështu me radhë, ajo është një proces tjerë. Procesi më i mirë është kur ti krijon video gradualisht, video që ti ke hobi, edhe mundesh me arrit në atë mënyrë domosht me subscribe. Okej, vënohesh më tepër ndoshta se sa duhet, por arrin aty ku duhesh, dhe më thonë me një sukses jashtëzakonisht shumë të madh. Procesi i tretë është kur ti kyçesh ko websajtin tjera, shembull YouTube forum. Janë disa forum si ky që është yttolk.com. Ky është ai websajti, domethënë këtu është vetëm për YouTube, s'ka diçka tjetër përpos YouTube.
edhe do më regjistruash këtu, ki drejt në logarin profilin që te krijon, I shton dhonat e tuja, atu edhe linkun e YouTube channel, edhe so herë ti komenton këtu, mënyrë automatike të shfoqet ty linku I YouTube channel që ti ke. Në atë mënyrë dhe më thonë gjithë këta vizitur që kjo personi ko, dhe më thonë kjo, kjo website ko, që ko jerëzë kënë shumë vizitur, shumë për tjune dhe më thonë këti kujnë edhe në YouTube channel që ki. Por gjithë mund, vore që farë YouTube channel ti ke, që farë do interesi, nëse ke një YouTube channel që vërtit bie interesit të tjerët, atëhere mundesh më post vizita jerëzë kënë shumë atë muaj për këti website-i. Tjera jenë forumën në gjashme. Gjithmonë, kyqesh kryojnë logari në forumët në gjashme o për rrjetet sociale. Njëra për tjyre është për rrjetet sociale të monë. Ose mundesh edhe me pages. Për shamë YouTube, pagun YouTube që të reklamoj vidët tuja. Ajo është njëra me shpejt kjo, me mira është kjo, por gjithmonë kjo është edhe kushtushme, përshkak që ti duhet të pagush YouTube, soher e shfoq vidën tuj si lloj reklame, dhe më thonë brenda YouTube channel, brenda YouTube si website në tërsi. Edhe aty shamë vizituar klikujnë në vidën tuj, sepse shfoqet videoja e jote gjithmonë rekomanduhet nga YouTube tek të tjerët, edhe I shtynë dhe më vizituar ta klikujnë atë. Edhe ashtu merë kuptuhet views më tepër, merë subscribe më tepër edhe arrinë të më numërët caktum që ti me apliku. Ajo është një proces krejt tjetër. Proces në aplikimit gjithmonë mendoj ata që kanë dediko budget që mundë me shpenzu. Një edhe dyta është që t'jenë sigurt që vetë që krijojnë ata është kualitet I tyre, po jo t'i kopjuar për dikujt tjetër. Momentin që I kopjuar nuk ja vlen të bësh reklamë, sepse ndoshta në momentin që ka filluar reklama apo të rritet YouTube channel, do vinë gjithë ata personat që kanë krijuar videot e që ti ndoshta ja ke marrë, edhe do bëjnë claim për videot tuja që munden ose me t'i largu, ose ti bëjnë videot tuja monetize, që do thotë që parot tuja mund shkujnë tek këta krijues që kanë krijuar ato video. Pra ndaj duhet po të kujdes këtu, kështu që nëse ti krijon vetët 100% si që krijoj unë për shembull, atëherë mund të bëj edhe reklam, sepse çfarë do të ndodhë, mund të shkoj ta zëm edhe deri në gjyq për diçka që ta verifikoj se ai YouTube channel ato video janë 100% mia dhe jo diku tjetër, kështu me radhë. Ju uroj shumë suksese, prandaj desha veç t'ju shpjegoj në përgjithësi domosë se si shkon ky proces. Ky është ai procesi. Edhe kurdo që channelin dhe më thonë kjo YouTube channel është I gatshëm për të apliku për Adsense kjo YouTube ju dërgën juve një email në inbox emailin inbox është shumë e kollaj të mo vetëm shkoni këtu edhe shkoni tek Gmail edhe në moment shkoni në Gmail ju tregon që YouTube channel që ju keni është I gatshëm tani për të aplikuhet, dhe me thonë për Adsense, edhe ju pastaj nëse dëshironi mund të aplikoni, edhe shfoqet këtu butoni, me ngjyrë blu, shfoqet, edhe vetëm klikuat, drepe drejt gjitha procedurën, o shumë e thjeshtë, dhe më thonë, formulari plecuat, pas formularit, lejon të kyqesh në Adsense, pas kyqesh në Adsense, fillon të me gjeneru paro, çfarë do problemi që keni, çfarë do tutoriali që dëshironi ta spjegoj, jo me gatshëm dhe më me krijuë, po mi përgjigj bashkë së pyetjet që ju keni. Faleminderit dhe një herë kalofshi shumë mirë.